Bashka fakti që merr guximin, ta denoncoj trekën që e Bermudës do të thotë që ka bashk po ka, ka, ka punuar me ta. Mirë, por të vërtetojë do jemi kundër bashkës. Dakor, po ne kemi kërkojmë dorë që ne kemi drejt dyshojmë. Po qëse Spaku shiko, po qëse Spaku apo drejtësia fillon e ton, edhe dënon, do të kërkojmë drejtën.